Datën 27/2 1999 është e padiskutueshme se ju gjendeni në një stacion policie në Rom. Cila është arsyeja që gjendeni në shtetin italian në këtë periudhë? Unë atë periudhë kam qenë student për shkenca politike në Rom dhe me detaje nuk e kujtoj gjithë këtë histori, po bën gati 20 vjet, por nuk kam menduar të fshej asnjëherë dhe nuk kam munduar të fshej asgjë. Nuk kam pasur në asnjë moment një urdhër ndalimi, nuk kam pasur asnjë moment arrestim, hetim, gjykim apo çfarëdo lloj mase tjetër në Itali.